Cum a sirat Allah filoj me unë në gazetë lexova kurse lexova gazetë dje lexova dje hëngër drejsi në krye mbra. E mora lexova shkruaj keni artikull, po dëshin mi ndërprer transmetimet e drejtë për drejta seanca të parlamentit Kosovës. Na pas kam fik. Ku sa kishim bë? Po ajo koni vetëm emision humoristik live që kemi pas bre. U pashara. O, po është familjen, a bën me të vetë, diska. Po është rëpë, a bën me të vetë. Po. A bën? Vetë e talë. Po është... Jo, këtë vetë. Po është shpirtën e në mëmërimës. A bën vesh një fatë se fërë kam qepë. A bën me dollë fatë? Bën. Rotin? Që tu e prejtë, që? E një, e? Ana tonë vitë? U e sami së të gëjtë. Kena për një. Musë mu gruja, asë dhe s'kenë qelë, sa si bëj kakë nga tërë, dinoma si moshke. Shka me i bo, te doktori, te doktori, po në te doktori. E mora, grune qëjtë, doktori, tha likë, të se vëlloj likështë, ka ka? Shkova në shpikë, kur të njësit sa të bapën thirë në telefon, ha dhe di në spital, tha shlo, vëllo, shka u bo? Po është ka i spital, dulli në doktor, pa burë, pa bënë i fort? Po? Pa shënë i fort jam? Normal, hip. Pa shë ka po vakia, tha qëre, gruja ju të më nuk shë. Qka? Pa hish nuk shë, tak, tha shë hajme, dhe tha që ka po. Ja, tha. Tha ko dhe ma zi. Po ka me shku me thash ma zi, pa. As nuk ec ma. Qysh? Pa as nuk ec ma, as i hap se qëtë. Ush ku, ku, sa ka ka mu? Ku, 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 ku. Po ti qa ki që po kukata, vlo? Po mdhimet, bre? Po gruja jam, u kona ja. Po mdhimet. Po mdhimet pa jam, ja. Në se më falë. Ne, se më thëtë, jo, ku edhe ma zim, as me falë s'flet, mu. Ku, ku? Po as një fjallë, dhe ku, ku, qa ka ka mu? Kër tha i gore, tha, jam të mu, shuk, jam thëtë se gruja t'ka dhe krejt. Se pë Vezi se më rajmeti, po të prej.
Ke këshir fal lojme shafar hamomi. Kja është të këshir televizorin. Hej, me pos fal lojme interesant. Porta? Oh, a ti s'ka tha lojmet? Po, s'ka thasën plose? Mere me men si vjetë market dimen, qa shiftëft? Po? Që dikush, po dash kemi shti durt në gjej pat vet. Vez në gjej pat vet? Po? I pas ka marrë qa? Po shkëron, o qëre blerë, po blerë është krejzi! Dritë që to. Blerë edhe i fenirot flëkt, a i krejt dhe dy jeja i mojnë flëktën që tonë, kjo dreshin që tonë. O, pasha, koronin, kur për delin, televizor, zemra, për dhe me mdoll, pi venit, jetë që tash, pi bing, ta dresh për në të la. Ai qas fërë që pe dëjmë pëpli, ta shja ka njës me thonë që ka ordë pi blerës mirë se ordë. Kreqë tëmë. Për kë me bo vaki, talkinin me taknu, hit të bënë. I sholla si alë këne. Je i sholla, e kreqë tëmë, ta fe kolë pak. Kolë kreqë tëmë. O, po shkëron, o qëre blerë, po blerë është krejzi! Dritë që to. Blerë edhe i fenirot flëkt, a i krejt dhe dy jeja i mojnë flëktën që tonë, kjo dreshin që tonë. O, pasha, koronin, kur për delin, televizor, zemra, për dhe me mdoll, pi venit, jetë që tash, pi bing, ta dresh për në të la. Ai qas fërë që pe dëjmë pëpli, ta shja ka njës me thonë që ka ordë pi blerës mirë se ordë. Kreqë tëmë. Për kë me bo vaki, talkinin me taknu, hit të bënë. I sholla si alë këne. Je i sholla, e kreqë tëmë, ta fe kolë pak. Kolë kreqë tëmë.